Zero trafik droge nga Shqipëria drejt Italisë gjatë vitit 2021, duke shënuar 100% ulje të trafikut të lëndëve narkotike mes dy vendeve. Në këtë përfundim arrin territori përgjithshëm i policisë së shtetit Gledis Nano. Gjatë konferences së përbashkët me Guardia di Finanza, ai ka deklaruar se gjatë këtij viti janë realizuar 70 monitorime ajrore, ku janë azgjësuar më shumë se 160.000 bim narkotike, 34.000 më shumë se vitin e kaluar. Kemi evidentuar 828 vepra penale për kultivimin e bimve narkotike, janë identifikuar dhe azgjësuar 164.775 bim narkotike, nga të cilat 20.997 janë kubik. Gjatë periudhës referuese, bazuar në statistikat e kolegëve italian, kemi një rënje të trafikimit drejt tyre me 100%, nga 911 kg në të njëjtën periudhë të vitit kaluar në zero gjatë këtij viti. Nano ka theksuar se 165 zyrtar vendor janë proceduar penalisht për shpërdorim detyre. Shembulli vendosmërisë së punës tonë për përmbushjen e detyrimeve të planit veprimit në luftë kundër kultivimit të bimve narkotike është procedimi penal i 165 zyrtarve vendor, administratorëve të njësive administrative, kryetarëve të fshatrave dhe inspektorëve të shërbimit pyjor e tjerë për veprat penale, shpërdorim detyre dhe moskallëzim krimi. Në këtë konferencë, kreu i operacionet në Guardia di Finanza, Giuseppe Arbore, ka bërë me dije se për vitin 2021 është kontrolluar 22.6% e të gjithë territorit shqiptar. Duhet të arrim në çdo zonë dhe të identifikojmë plantacionet. Kemi programuar edhe periudën e mbikëqyrjes nga ajri. Duhet ta shtymë deri në muajin tetor, pasi po përdoren edhe bima apo fara të ndryshme, që quhen të vonuara. Mund të rriten edhe gjatë muajit tetor. Gjatë këtij viti është mbikëqyrur nga ajri 22.6% e të gjithë territorit shqiptar. Në vitin 2021 ishin 70 fluturime mbikëqyrje nga ajri dhe kemi identifikuar 1119 plantacione me kanabis. I pyetur nga mediat për testin e drogës, kreu policisë së shtetit të shprehur se efektivet e dyshuar do t'i nënshtrohen disa analizave të tjera, por siguroi që nuk do të penalizohet askush pa u bindur plotësisht nëse është përdorues droge. Sa i takon kuvendit të thirrur nga ish kryeministri Sali Berisha që pritet të zhvillohet ditën e shtunë, Nano tha se policia ka marrë masa të duhura për mbarvajtjen e procesit.